Me plis në kokë për balë kamerave, stresi ka një thirje për emigrantët shqiptarë. Dy banorët e Big Brother VIP Kosova, stresi dhe Gjon Karica, së fund mi kanë qënë në qëndër të vëmëndjes, ato kanë folur para kamerave të Big Brother VIP, ku ka pasur një kërkes për gjithë emigrantët që vinë atë për festat e fund vitit. Ju lutem, subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ato janë shprehur se duhet bëjnë kujdes kur lëvizin. Këtë thirrje stresi e ka bërë teksa mbrante plisi në kokë, ku mbi të gjithë qëndisur ishin simbolet e flamurit kombëtar me nënshkrim Kosova. Kujtojmë se pak ditë më parë stresi ka folur lidhur me bamirësitë që ai bashkë me një grup bashkëpunëtorësh ka bërë gjatë periudhës kur vendi ynë u prek nga tërmeti i vitit 2019. Për më tej, ato duket se janë mjaft patriot ndaj vendit të tyre.